Keni harruar fjalë kalimin e llogarisë tuaj në e-Albania? Nuk kujtoni as përgjigjen e pyetjes së sigurisë? Mos u shqetësoni. Tani ju mund të rivendosni vetë fjalë kalimin e ri pa që nevoja të dërgoni email tek e-Albania. Klikoni hyr. Zgjidhni keni harruar fjalë kalimin tuaj? Plotësoni numrin personal të kartës tuaj të identitetit. Nëse nuk ju kujtohet përgjigja e pyetjes së sigurisë, klikoni keni harruar pyetjen e sigurisë. Plotësoni numrin e telefonit dhe adresën e emailit me të cilat jeni regjistruar në portal për të verifikuar identitetin tuaj. Fjalëkalimi i ri do t'ju vinë email ose me mesazh sipas të dhënave të sakta që do të plotësoni. Nëse nuk kujtoni asnjë nga dy mënyrat e kontaktit, kontaktoni helpdesk@ealbania.al për të marrë fjalëkalimin e ri. Me e-Albania, e nesërmja do t'jetë më e lehtë.